Unë e kom po që ju ka pri serbëve me hi në fshatin Izbicë. Edhe o djeg krejt fshati Izbicë, edhe u plaçkit, janë djeg dy të paralizum në prikolica traktorit. Vendimi na duket shumë i ulët, mirë po gjykata ka marrë vendim edhe çka kina na me thonë përtej gjykatës. Mu anku ke mu anku, so kena me arrit qëllimin tonë jetë më po. Kodi penali i Jugosllavisë pe rrok ka qishtu, bilen maksimum. Se për neve edhe 15 vjetë normalisht që është pak. Unë personalisht nuk e kum po që e ka vro asnjë. Unë e kum po që ju ka pri serbëve me hi në fshatin Izbicë. Çka se kum po nuk muna me thonë që e kum po tu vro. Mirë po atë ditë në Izbicë nuk ka pos dorsëm. Atë ditë janë ni krismat e tenkav, topav, të kalloshav, të pushkve, edhe janë masakru 137. Edhe dy herë masanena janë vro ka 213, edhe o djeg krejt fshati Izbicë, edhe u plaçkit, janë djeg dy të paralizum në prikolica traktorit, kjo është aja që është. Edhe, po thëmë edhe një herë, dorsëm s'ka pos, po ky çka ka pos nevojë me ardhë në fshatin Izbicë. Kur ardhë me serbë, çka ka ndodhë që kja që ka ndodhë. Nuk mundet më je ky prej përgjegjësie. As mundet me thonë që s'jam konë unë. Se s'mundet me thonë. Se u konë. Normalisht familjet që kanë një, grotë e kanë një, jau ka shti thikën n'fyt, i ka plaçkit, i ka rre, kanë dëshmu këto në gjyq.